para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Siç e lajmëroi para pak ditëve në rrjetin e saj social, Arbana Osmani ka nisur pushimet, por këtë radhë ndryshe. Ajo nuk po I kalon me familjen e saj, por me miqtë e saj. Me sa duket, ajo ik po I shijon pushimet në Greqi. Por në këto pushime nuk munguan as pozat të jetë provokuese nga Arbana Osmani si rallë herë. Ajo në bikini të bardha shfaq linja trupore ku fokus merr gjoksi I saj. Me apo pa operacione plastike Arbanës I shihet qartë se shumë më ndryshe nga që kemi parë më përpara. Nga ana tjetër, na duhet të themi se Arbana Osmani bashkë me Eduard Grishaj po përgatiten për një super projekt televiziv që me shumë gjasa do të nisin në shtator. Thank you.